për pankekat në një int të thellë, dhe 2 vis të pluta. Si dhe 3 lugë gjelle shëqer. Vizet dhe shëqerin do i ro me mikser, derisa të shkumohen mirë, kështu pankekat do dalin pa mbuk të buta. Brenda do hedh 50 ml vaj, ose gjysëm gotë qaj, 300 ml qumësht, qumështi e shtiftoft, një pako pluhur për pjekje, një vanil shëqer. Ndërsa miell, do hedh 2 gota e gjys, gotat i kam nga 200 ml. Do përzihej me mikser, por në shpejtësinë më të ulët. Kështu pra duhet të jetë tencia e brumit dhe kontrolloni qofse ju bëhet e trash, do shtoni pak qumësht, qofse keni pak më të hollë, do hedhni edhe një lugë gjelle miell. Tani do vazhdojmë që t'i fërgojmë. Së pari në zjarë mesatar dhe e vendoj tiganin në zjarë që të nxehet mirë. Tani që tigani është nxehur mjaftueshëm, do vazhdoj që të shtoj brum për pankekat. Nuk do i rotullojmë, derisa të shohim kështu që janë formuar balonat të veçel për mbi, dhe unë nuk do hedh fare vaj, pasi tigani im është që fërgon pa vaj. Vazhdojmë kështu, pregadisim për pankekat.